Shikneja më me kalu. I nderuari zotëri Safet Gërxhaliu, kryetari i Odës Ekonomike. Përpjekjet e mia kanë qenë maksimale se këto të fillojnë me në ranë se konë këtë përgatitura, por duke e parë një gjendje katastrofale e cila udhëheqet nga shëm, tha që mu nuk më lejuar që këto fabrikat të ndodhen në Mitrovic dhe tanit kam kënaqësinë duke e pas një përkrahje të fuqishme nga presidenti i AKR-s zoti Pacolli, sikur gjithnjëherë me zemër të hapur, ma dha mundësinë që këtë fabrikë ta nisi këtu, por kjo fabrikë nuk do të jetë e vetmja, do të jenë edhe 4 fabrika tjera që unë po mendoj me çdo kusht me qunë Mitrovic pas ndërrimit të pushtetit poshtër. Kishte dhënë çdo cep tokës me koncesion, kishte shitur dhe komuna nuk kishte tokë në Mitrovic. Ne identifikuam një vend ku kishte qenë kvori holandez ose danez, dhe ne ndërmorëm çdo mos që agjencioni i privatizimeve t'ja kthen ministrisë ato dhe ministria t'ja dorëzon komunës në mënyrë që të fillon fabrika. Nga ana tjetër ishte presioni i madh i investitorëve japonez, ata bile kërcënonin që t'i tërhiqun makinat dhe t'i çojnë dikon tjetër. Ne fillu duke biseduar me kryetarin, ne filluam dhe të kërkojmë tokë private. Ne gjetëm një tokë private, mirë po në bas shumë tentativave, ne nuk mundëm të miremi vesh me pronaret, kështu që pronaret çdo ditë lunin me çmime dhe me ndjenjat ndoshta të investitorit. Bonëm edhe një tentim tjetër, një vend tjetër, e njëjta gjë, sikur se e para, dhe kam një përshtypje se dikush i ka motivuar ata që mos të shojnë pe. Këtu ishte një pronë e familjes time dhe unë kom vendos që kjo pronë të jepet donacion këtij investitorit dhe të fillon fabrika. Për arsye se do të ishte mëkat që kjo fabrikë shkon dikun tjetër, duke ditur se në këtë fabrikë punësohen dikun 500 punëtor në momentin e parë dhe tendenca është në rritje dhe deri te mbarimi i kompleksit do të punësohen mbi 6.000 punëtor. Për këtë fabrikë ne kemi biseduar që ekskluzivisht të rezervohen vendet e punës për njerëzit e Mitrovicës. Për qytetarët e Mitrovicës do të ketë autobusa 3 që do t'i transportojnë prej Mitrovicës